Jo, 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 jo. Të lutem, dëgjo, të lutem, të lutem. Të lutem, shiko, ka, dëgjo, jo, ti do, e kuptoj, tani, shiko, unë kam një problem, dëgjo, o miku im, unë kam një problem shumë të madh. Mua njeri nuk më imponohet dot me forcë. Kështu që me zor ti nuk imponohesh mbi të tjerët që ta marrësh fjalën se do ti, që të flasësh se do ti, jo. Edhe një herë tjetër. Jemi këtu, ulu, ulu. Ulu. Jemi këtu për ulu. Ua. Sepse ka radhë dhe ka edukat. Nuk merret fjala me zor. Dakor? Ka një rend, edhe një herë tjetër, ka një rend fjalësh. Edhe një herë tjetër, janë 500 veta këtu. Sikur të 500 vet, edhe një herë, sikur të 500 veta këtu të çoheshin në të njëjtën kohë dhe të imponoheshin siç do të imponohesh ti, këtu bëhej një lemeri.